20-zyrtarisht rivlerësimi pasurit të paluetshme me 3% për individet të cilët kanë në pronësi pasurit të paluetshme të regjistruar ose që fitojnë pronësin dhe regjistrojnë atë deri në datën 30 shtator 2020, ku kanë të drejtë që brenda këtij afati të bëjnë rivlerësimin e kësaj pasurie me vlerën e tregut. Drejtori i Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, Gentian Mamutaj, pohon se individi mund të zgjedhë vullnetarisht nëse vlerësimin e pasurisë do ta bëjë pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës për të përfituar nga rivlerësimi nëpërmjet pasqyrimit të tij në regjistrin e pasurive të paluetshme, gjithashtu individi duhet të paguajë më pak tatimin e vlerësimit me tarifën e shërbimit. Në rast se individi zgjedh që vlerësimin e pasurisë ta bëjë pranë Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, ai bëhet me çmimet minimale fiskale në rast se individi zgjedh rivlerësimin e pasurisë nga një ekspert i licencuar dhe baza e tatueshme llogaritet si diferencë ndërmjet vlerës së pasqyruar me aktin e vlerësimit të pasurisë dhe vlerës së zbritshme. Kjo e fundit është vlera e pasurisë sipas aktit të regjistruar. Nëse qytetari ka lejen e legalizimit në dorë, por të paregjistruar pranë zyrave të Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, është momenti i dur për të bërë rivlerësimin e asaj pasurie dhe regjistrimin e lejes së legalizimit. Rivlerësimi mund të bëhet edhe nga notarët. Parashitja dhe administrimi i kërkesës për rivlerësimin nga individët bëhet nëpërmjet aplikimeve online, i cili është portali i Elbenia, dhe aplikimi në sportel në rast kur është e pamundur të administrohet aplikimi nëpërmjet portalit i Elbenia.